Infrastruktura rrugore ka qenë shpesh në fokus të kronikave televizive të Adrianet Televizion. Me misionin për të sjellë problematikat aty ku ato ndodhen, sot jemi ndalur me kamerën tonë, jo më larg se në afërsi të ujësjellës kanalizime Durrës. Në lagjen me numër 16, punimet e fundit që janë kryer në disa rrugë të kësaj lagje e kanë lënë gjendjen kështu. Gropa kudo. Drejtuesit e mjeteve në rrugët e kësaj lagje kanë çdo ditë problematika, pasi shtresa e betonit mungon në shumë zona. Bëhet fjalë për rrugët Ramadan Veliu dhe Dalip Peza. Janë dy rrugë me një përqendrim banorësh mjaft lartë dhe situata është kjo. Në këtë lagje, projektet urbane për zonat e gjelbëruara me lulishte, stola dhe parqe janë tepër të largëta. Këtu, kryefjala është vetëm një. Rrugë.